Shpokurdistin, Bora Zemani dhe Romeo Veshaj kapen matë në kryeqytet. Para hyrjes së Donaldit, brënda në shtëpin më të famshme, kuptuan se të afërmit e tyre ishin darë në tim Bora dhe tim Donaldi. Kjo pasi Semi zbuloi sa edhe Donaldi nuk takoheshin jashtë, pas ndarjes së çiftit ajo qëndroi me Borën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke qënë se janë shoqe prej 15 vitesh, e duke qënë se tashmë gjërat janë shërshuar dhe Donaldi me Semin janë shumë të afërt në shtëpi, pse jo Bora dhe Romeo ish kunati të mos flasin? Zbulohet se këtë të enjtë Bora Zemani dhe Romeo Veshaj janë parë në praninë e njëri tjetrit në kryeqytetin e Shqipërisë në Tiranë, në zonën e ish-bllokut. Burime tregojnë se dyshja ishin shumë të qeshur dhe tashmë ato flasin me njëri tjetrin dhe nuk mbajmëri për të shkuarën, të paktën mezi presim takimin me Donaldin. Pyetja që na lind të gjithëve është, ç'po kurdistin? Një projekt televiziv apo surprizë për Donaldin? Jemi në pritje.